Durrësi është një qytet që çdo stin të vitit të rreq vëmendjen e vizitorëve vendas dhe të huaj. Gjatë muajve të verës, numri turistëve rritet ndjeshëm. Në Durrës ata zgjedhin midis antikitetit, duke vizituar amfiteatrin apo muzeun arkeologjik, ose duke pushuar përgjatë vijës bregdetare, e cila rrethon të gjithë qytetin. Gjetorëve të mbrëmjes dursakët shëtisin Buzdetit. Taulantia është e vetmja shëtitore në qytet që mblet bashk banorët e hershëm dhe vizitorët e rinj. Afër detit, afër mbretit, kjo është shëtitoria Taulantia e cila gjetorëve të mbrëmjes mbushet plot në mënyrë të veçantë gjatë muajve të verës. Për dursakët, kjo është një nga format e pakta të argëtimit që kanë mbetur. Xhiro Buzdetit është një rit për të kryer mbrëmjeve. Xhiro Buzdetit? Po patjetër, si zakonisht dalim mbrëmjeve pas ditave. Çfarë ofron Durrësi në mbrëmje? Çfarë ofron? Fakt, po ofron domosdoshmë xhiro, turizmi, njerëzit që dalin gjithë qytetarët, vinë turistë. Është deti, domethënë, pashë se mungojnë shumë gjëra që jam i kënaqur, por domethënë mundohemi t'ja kalojmë mirë me mënyrat që kemi dhe të zgjedhim. Na mjafton deti në Durrësi. Po po, na mjafton deti dhe perëndimi. Pastaj për gjëra tjera besoj se njihem pak si kritik, por edhe se duhet të ishte më mirë qyteti Durrësit. Bashkombasi tan që vin nga Kosova i ndesh shpesh në shëtitore. Nuk mbeten pas as të huajt, të cilët preferojnë të realizojnë foto ose të darkojnë në shoqërinë e njëri tjetrit. Shitësit ambulant janë pjesë e kësaj tabloje e cila gjallon çdo mbrëmje. Por, që nuk do të ishte plot pa perëndimin e diellit, i cili dhuron spektakël si një ftesë e hapur për të rikthyer në këtë qytet.